Të nderuar miq, mirëmbrëma, takohemi përsëri në Fokus. Jam në kaluar, unë isha në iftuar në Amsterdam nga shoqata mbarkombëtare Çamria dhe isha i pranishëm në një ceremoni e cila mund duket diçka e befasishme, e paraqitshme, mbase dhe irreale. Antarë drejtues të kuvendit të shoqatës Çamria, të shpërndar edhe në Shqipëri dhe në Kosovë, vendosën të shmallin një identitet si Republikë Çame. Si e shqiptare e Çamrisë, Çamët dhe Arvanitas, si banor autokton të këti teritori që ka marrë pjesë aktiv dhe të dalluar në të gjitha proceset e revolucionit dhe shtetë ndërtimit të Greqisë, duke patur parasysh faktin e dhëmshëm se shumica e kësaj popullsie në kundërshtim me të gjitha dokumentet ndërkombëtare mbi të drejtat dhe liritë njerëzore, si dhe mbi të drejtat etnike, është dëbuar dhunshëm nga trojet e tyre stërgjyshore, duke detyruar që ta lëshojmë territorin e tyre brenda Greqisë. Pata shansin të takoj profesor doktor Skënder Kodra, i cili ka ardhur në Shtetet e Bashkuara Amerikës që në vitet 69. Unë e pyeta profesor Kodrën se si e kujton ardhjen në Amerikë dhe a ishte e vështirë. Jo, nuk isha i përgatitur, unë i këndesht, isha mësues dhe dëshira ime ishte më e madhe ishin fëmijët. Një fëmijë kam shumë dëbulese dhe u dashurova me fëmijët, sa që kur ju më arrestu në klasë në Kosovë, të gjithë fëmijët, në praninë e fëmijëve më arrestuan në klasë dhe të gjithë bërtitën të thonë shana mësusin edhe ata zara ende i kam në memorien time kur ata kanë kry mësimin, kanë ardhë para burgut ku une isha i burgosin edhe ndizojsha zara të tyne. Ajo ishte një ndjenjë që edhe sot e asaj dite e maj men. Kurse për të bo doktor, më bani vështësit e jetës edhe më kishte rraf nana, më kishte rraf baba, më kishte rraf kushia, më kishte rraf mësusi, më kishte rraf polici, dhe më dhënë, gjithë kush, rraf gjithjetë, më kishin rraf. Edhe thash, ajo mi shmene në unë, apo është një shmene në kjo botë, vendosa me e studiu psijatrinë, edhe pash që, jo, unë e shatëm shumë regullë, për kjo botë edhe njerëzit që morën me mu ishin nga bimë. Edhe jo që vetëm e kreva, por unë isha në një mosh, edhe e mësova dhe prej nimi vetëve 60, 30 kena hi në provim, prej 30 ve jena pranu 6 për diplomu, kam diplomu shtetë e New Yorkët unë, edhe Bill Moore, North Main. Do më thëmë, bëna një karierë, jo vetëm karierë, po bëna një karierë ku unë nuk e besesha kur që do t'i nëmoj njëzit, dësha ta nëmoj vetën, ta gjaj vetën, edhe kjo ishte arsyja kryesore. Kështë ma vonë, atëre, po, kom dimu shumë pacienta, kom përgatit kuadrat të marë botës, 120 profesor doktor jënë të marë botës, Spital Ushtarak, e shefi tyne, unë jëmë që 20 vjetë, dhe kom kriju klinik private në Tiranë, në Kosovë, edhe në Tetovë. 3 muaj verë silëm, trojeve të mija, 9 muaj rrinë Amerikë. Në vitin 69, kur doktor Kodra ka ardhur në Amerikë, Amerika ka qenë ndryshe, nuk ka qenë kjo përplasje kulturës që ndeshim sot, dhe mundësia për punë ishte shumë e madhe. Dhe në të kohë kishte mjaft punë. Unë kuadrova unë, gruja, dhe ma vonë nërë në dy vlazë zëqirë edhe në veri. Edhe kështë që fillum më punën, mirë po është shumë e zëshme, unë isha paga shumë isha mësus, edukator, edhe punësh për ignoranta, ku mënyra sësi falshin, sësi në tërtojshin mentalitetit ishë ndryshem. Edhe nuk mund të medru edhe u bona taksis për 5 vite në New York, ku edhe sa dhe maj atë leje. Edhe ditën shkësha në shkollë, natën e grasha taksin, deri sa unë kreva shkollën. Unë do doja të pyesja doktor Kodrën, lidhur me kontaktet që ka pasur me disa nga personalitetet e kulturës dhe historisë shqiptare si Gjafer Deva, Koliqi dhe të tjerë. Do doja nga
profesor Kodra, të më thoshte diçka për Xhafer Devën. Si e kujton profesor Kodra? Ishte një privilegje, ishte se unë isha vetëm 22 vjeç. Dhe të takosh Xhafer Devën, që ka një emën që kishte lanë kujtime në trojet tona, Kolbib Mirakën, Recep Krasnishin, profesorin, profesorin Neskulishin, këta ishin burra, kolosa, ku kishin një bagazh, një kulturë të gjanë, edhe politike, edhe të formuar si njerëz. Edhe unë isha vetëm një shoferi tyne, kur me që prej një pjesën një tjetër. Por ma vonë, kur shkova në Kosovë, edhe më thanë që është shumë gabim që ti bashkëpunën me Xhafer Devën, sa i jetoj në 10 vite në New York. Edhe i pyta arsyja pse. Tha më thanë se aj me urdhën e ti është e ka vjerë Ganimet Tërbeshin edhe Abedinin, motër e vla. Ma ne masakrën e Katër Shkurtit në Tiranë. Edhe i thash, mora guximin. I thash vetë Xhaferit, do? I thash vetë Xhaferit. Thash, unë isha në Kosovë dhe shtu më kanë thanë. Ta ndigja, tha, unë jam i ri, e ti e i ri, edhe unë dhe të vdes një ditë. Po, për talo amanet, kush dhe që ti bo këtë dy pytje? Me i thanë këte. Ti thush këte që për ta thamë unë. Edhe më tha, për Abedinin, edhe atë, tha, dhe vajza ime, dhe djali im të ishin komunista, aty dhe ta kishin venin. Kurse Katër Shkurtin, tha, më upi menja. Aty se kom falë veti, jetoj me atë plaga dhe sot. Për arsye se mirë, po kur shkova në intervistë më tha motra, apo mërzitësh në Tiranë? Edhe i thash po. Tha, mërë nipin, edhe ma dha nipin, su bën 3 ditë, tha, edhe komunistat ma vranë nipin, edhe më thanë Xhafer ti shnash për nipin. Për mu ishte shumë aranë, si ti thesha motrës, se vetë një djalë që e kishte. Edhe dhash urdhën që çdo gjallë që është në kam për tokë. Edhe ajo ishte një gabim një jetën time që e hupa mendjen, ku e një vetën shumë keq, e kom një gjatë këtë jetës time, vetëm peng këte e kam. Por kom bëhe dhe gjanat mira gjatë jetës ku kam kontribu, kur sërbet tërtoreshin shqiptarët, kur qifutët izraelitet ishin të rizikuar, asë një Izraelit nuk është dorëzu qeverisë Gjermane. Une këte e kom bo me urnin tim, edhe të gjithë kanë shku në Shqipëri edhe kanë pështu se të janë gjallë. Kështu që gjatë jetës karierës ti me kom pasë edhe gjana që kanë qenë të kohës, por kanë qenë edhe gjana që kanë lanë që unë... A ka pasur kontakte Xhafer Devën deri me Führerin? Po. Unë kom pa fotografit personale, bele kam edhe sot shumë qka të Xhafer Devës. Ku ai një edhe marën beraktari, këta kanë qenë, bele flitët edhe thuët që marën beraktari ka qenë edhe një klasë me Hitlerin, ku kur ka ardhë Hitlerin Shqipëri me që e ka një kalu rruga, i ka përësit ushtarë që kujdesin qeshtin në nderit, se pas ka ditë këte nga marën baraktari. Kështu flitë, sa e vërtet, nuk e di. Po, Xhaferi ka pas fotografi me Hitleri? Po. Ka qenë inxhinjer në Mosgaboj? Ai më thotë që familja ti kam pas sharra të pyjeve. Edhe këj ka shku më shkudhu në Gjermani për me maru. Më maru atë e më specializu për sharra. Mirë, po, kur vjenë në Gjermanët, a ishte shkullu edhe i thanë ti do t'jesh i pari venit. I thash, këtu nuk më lanë, se në Hazalartë që e bojnë këtë punë, edhe unë jam një quniri, nuk më njofin, për atë punë me remine. I mlu edhe në gjithë Hazalartë, edhe i tha prej sotit, tha unë gjitha mjekrat do t'ja veki, kjo është kërministri juj. Edhe marë funë, tha kështu fillaj ta karriera ime. Vdiqë në Kalifornia në mëzbërë? Vdiqë Kalifornia, kalon një vajzë, ajo vajza është e martuve me një Amerikanë. A jeton vajza Xhafer Devën? Vajza jeton dhe kam një liber që e ka shkru vetë Xhafer Devën, pa vdekë, unë Xhafer Devën. Êshtë botu libri? Êshtë botu libri edhe kam në shtëpi.
edhe dhamëri është qëllë shumë korekt me te, ke ceremoninë e vdekjes e gjitha ato, edhe bëtimin e libit e ka baj, e ka që di sa për sa i ta kanë familjës. I kthehem përsëri pra veprimtarisë të mbajtur në Hagë të Hollandës nga shoqata mbarkombëtare Çamëria, e cila kërkon të shkojë më tutje. Në Hagë të Hollandës, një grup shqiptarësh me origjinë nga Çamëria, por të shqiptarë të nacionalistë nga Kosova dhe nga Shqipëria, vendosën në një ceremoni të thjeshtë dhe të bukur shpalljen e Republikës të Çamërisë. Fillon diçka e vogël që mund sjell diçka të madhe. Zemra këtyre shqiptarëve është me vuajtjet e mëdha që kanë pasur para ardhësit e tyre gjyshët dhe gjyshët në tokat në trojet shqiptare në Çamëri. Do të thosha se veria populli Çam i Çamëris ka 100 vjet që e pret me padurim këtë ditë historike. Jetojmë në zemrën e demokracisë botërore të shtetit hollandez. E falenderojmë qeverinë hollandeze, i falenderoj kryeministin hollandez, mbretëreshën dhe mbretin hollandez, i falenderoj organizatën e Kombeve të Bashkuara Amerikën, Senatin Amerikan në përgjithësi, e pranuan edhe qeverinë e Kosovës në dy korik kur u krijua kuvendi i Kosovës, gjodhi qeverinë e Kosovës me ato pretendimet jo dora e gjatë e Udbës, jo na prish atë, jo na prish këtë. Neve kemi 20 e ca vjet që punojmë kur PDU-ja nuk ekzistonte fare. Neve bënim takime me ndërkombëtar. Ne nuk kemi asnjë gjë as me PDU-n, as me një gjë, ata të vazhdojnë ato punët e tyre elektorale. Le të gënjejnë dhe popullin Çam siç e kanë gënjur gjithmonë, që kanë thënë ka vajtur dosja në Hagë, që këtu fillon mashtrimi i tyre drejt për drejt i shpëtimit Drizit në veçanti dhe i gjithë stafit tia. Megjithatë populli Çam nuk pret më nga partia e shpëtimit Drizit dhe të gjithëve këtyre elementëve që sot kanë dalë në kundërshtim. Këta le të vazhdojnë rrugën, ne do të vazhdojmë rrugën e drejtë. Tashti me ndërkombëtarët, ku do të thotë që neve kemi krijuar shtetin ton, ushtrinë ton çlirimtare të Çamërisë. Në sallë kishte edhe diplomat dhe përfaqësues të qeverisë hollandeze. Kam dëshur një deklaratë nga ish-kryetari i PD-s, i cili thotë se lufta partizane paskër ka qenë një luftë e lavdishme dhe sipas tij nuk ka qenë luftë civile, sepse na vendosin në një palë me aleatët. Në fakt, krimet që janë kryer, edhe nga ajo që quaj ushtria nacionale shqiptare, janë shumë të mëdha. Ajo ushtri ka pasur djegje shtëpish, përvetësim pasurish, ka pasur tentativa dhe raste përdhunimesh dhe pushkatime pa gjyq. Ka pasur edhe dëbime. Ishte luftë civile. Komunistët shqiptar mbështeteshin nga ata të Partisë Jugoslave dhe kjo do të sillte Shqipërisë një coptim të madh të kufive të saj. Ndërkohë që ballistët dhe nacionalistët ishtin në një pozicion të tillë, ata donin të mendonin se çfarë do të ndodhte me Shqipërinë pas vitit 1944. Ish-ministri i Brendshëm dhe sekretari i Partisë Fashiste Mirakaj ka votuar një libër, Pasardhësit e tij, ku tregon qartë që ata shqiptar me pozitë të nacionalist menduan që të sakrifikojnë, të bashkëpunojnë dhe me Italinë fashiste, por duke i kërkuar duçes që të krijonte ushtrinë shqiptare me 200 mijë vet, ushtri e cila sipas Kolbi Mirakut do të arrinte që të shpëtonte tokat trojet shqiptare derisa aleatët të vinin dhe të pushtonin Shqipërinë dhe Shqipëria të mos shkonte nga kampi i Stalinit, një lëvizje e zgjuar, sepse ne dimë që mbas 44-s me njëherë Kosova u mor nga Beogradi. Dhe nuk erdhën trupat jugoslave për të pushtuar Kosovën, por ishin trupat partizane ato që pushtuan Kosovën. E nëse në kohën e duçes dhe pushtimit gjerman, Shqipëria u bashkua me Kosovën, Çamërinë, Malin e Zi, Plavën dhe Gucinë, me njëherë pas kësaj lufte e cila nuk na paskër ka qenë luftë civile si pas ish kryetarit PD-s, komunizmi u instalua në Shqipëri. Do t'jap një pasazh të shkurtër nga një 94 vjeçar Peço Kajgjini, i cili thotë që as Enver Hoxha nuk ka luftuar as unë, por dhe për me të shehun ai nuk ka bërë një luftë të madhe. Ndiqeni
materialin e shkurtër. Aty është ngritur, i kam shuar, si është krijuar sigurimi i shtetit, si është krijuar komiteti ekzekutiv, si është bërë, si punon të ushtria, si punonin gjitha, të tëra, janë, mund t'jeni a 200 e ca faqe, kuptam. Pas andaj, unë kam edhe të shkruar, pas andaj, jo vamë në Berat, që u qirua Berati, aty... Që largu në Gjermanët? Ha? Që hikë në Gjermanët? Gjermanët, kur vamë neve qenë Gjermanët. Gjermanët qenë. Levizin aty, pandaj dhe gjinë Marku. Sa ishë? Gjinë Marku. Nëse ka një gjë, largimi Gjermanëve dhe shlirimi, jam dy gjërat... Nuk janë barabar. Nuk janë barabar. Shlirimi... Shlirimi... I Shqipëris është në 24, kur kapitulloj... Ata kapitulluan? Jo, ata kishin kapitulluar, po. Në 24. Edhe tani... Tani bas 24. Bas 24, kur komunistët morën pushtetin. Bën krime ndaj popullit? Qa të dhema? Vrasje, arrestime, nacionalist, njerës në shko. Me thënë... Vranë pak apo vranë shumë se përë? Me thënë të drejten, të gjukosh një 20 vjeçar, një kryetar komiteti, një sekretar politik partije 20 vjeç, një që formoi sigurimin e shtetit në Gjirokastër, erdi nga Koçizozja që të formoi sigurimin e shtetit, që formoi komiteti atë komandën e qarkut e të tjera, nuk që e letë. Nuk që e letë, por një gjë duhet kesh, njerëzit neve të i donit, edhe nuk kemi qënë kur me zëmër të që t'ju bënim keqë. Ka, unë kam në librin tim, për shëmëll kur është bërë gjyqi... Gjyq përfundoj dhe vetë Bedris Pahiu, pasaj gjyqet... Jo, këtu kemi të bëj me balisët. Balisët. Në këtë kohë, balisët, një pjesë ikë nga Gjirokastër. Vanë, jo në... Do në Shkodrë, u lartë. Shkodrë, në Berate, më të thash. Aty vetëm njerëzit më halexhin, kuptonë. Edhe ne vetë i trajtonim jo keqë. Nuk keshëm, si me thënë, parime që të merim hasë. Në atë kohën nuk një e shakur, po ama një gjë që përshëmë neve nga vinde keqë, kur ata i binin të lidhur ata që i zini në Shkodre, nga vinde keqë. Por ama një gjë është që atyre kur nuk ju është bërë një veprim që të... ta fyeni në atë kohë. Pas andaj, u bëgju që i ati amore, Mercedes Aliut e i ati tjetërit. Nuk kam në pësit. Atyre krerëve të bashkëpuntorë Gjermanë. Kështu që mbaroi dhe kjo periudhë. Edhe filloi puna pasaj. Interesoheshim për tregtinë, interesoheshim për këto. Nëse, me çfarë? Mendoti, më shumë na vlente thasët për të që binin materiale nga Tirana, se sa materiale i mërënda, kuptoj. Sepse kjo fukarallëk i të mersh. Në këtë kohë unë jam prap jam aktivizuar, jam vlerësuar, si me thëmë, kur vajta në qytetin e Koçovë, në qytetin e ku bë qeveria, Beratit,
edhe kam takuar jo, të gjithë me radhë, që nga Enver Hoxha, Koçizoze dhe tjerë e tjerë. Qa përshtypje t'ka Enver Hoxha? Qfar përshtypje t'ka Enver Hoxha kër e takove për e? Nako Spiro? Enveri, qfar përshtypje t'ka kër e takove? Si të duk? Me thënd, Enver Hoxha, në atë kohë, që e një figurë që të tërhiqte. A kishte luftuar? A? Kishte luftuar gjë? Vetë kishte luftuar në njëri thërë? Kishte lëzuar? Jo, luftuar dhe përlezuar. A, shiko. Nuk i shiko një njëzit kush ka luftuar dhe kush ka luftuar. Për shumër, në ako Spirua s'ka luftuar. Ai, që thonë, shumë nga udhejësit, Koçizozja, s'ka luftuar. Shumë jam se edhe një tjetër, kush nuk ka qenë me të ka luftuar, për shumë Bedris Bajiu, Mehmet Shehu. Bedris Bajiu nuk ka vajtu në luftë direkt. Shiko, në atë kohë që unë isha sekretar politik dhe kryetari komitetit, asë unë s'kam vajtu në luftë në atë kohë, kupton, si që vinde ai partizani ose ai. Ose një tjetë, vire dhe me momentu a që qe në labëri, edhe aji me rast po të kombinon të këtë. Nuk qe këshu që me logaristim njerëzit ke vrarë tja s'ka varo, ke luftuar tja po s'ka luftuar. Jo, atere i shmonim, e kishën bënë për shëmëllë njeri, qe e mberi sekretari politike i partisë u dhejës, që i respektuar, i dashur, nuk kishe njëri rezerva. Kur filluar rezerva? Kur dilin problemet? Industetetit. Probleme atere nuk kishe dhe shumë. Mua për shumë të bajta në Berat, më tëret Koçizozi dhe më dërgon me mision në Greqi. Se qamrit i kishe vënë zerva për para. Edhe unë vete atje, edhe bëj marveshje me Eamin dhe Elasin, takoj me kreret kryesor të tyre, me Aris dhe Lyshotis, me të tjerë, edhe i bindim që këta njerës kene persekutuar pa të drejtë. Se erdhën në Shqipëri ata, u futën në Shqipëri. Erdhën dhe në bërë probleme. Edhe masë, ajo që një, si me thënë, një tragedi, unë kam bërë një ese politike, ja kam vënemërin. Tragedia, qamën brënda tragedisë greke. Se e vërteta është, që neve të ramë dakord në grekët, që të qamëri të këtheshë në Shqipëri. Në gjithë, të merë një tokat e tyre, të meni pronat e tyre, edhe që edhe një batalion qam me partizani, të lëshonin atë që të vinte në qytetet e fshatat e qamërisë të ndimonte në ngritjen e pushtetit aty, mirë po Skobi zbriti me ushtrinë e tinë, edhe i vuri për para, në vuri dhe ne të gjithë dhe për para. Shush. Edhe qamrit me të nëndeja, unë kam pasë dobësi për qamrit se jam rritur me ta në konviktin e Sarandës. Starin, rrasë e pasë. Êshtë folu shumë për hapin e dosjeve, por të dyja partit të cilat sundzojnë Shqiprin me një marveshje për të ndruar pushtetet çdo 4 ose 8 vjetë, nuk duan që të hapin këto dosje. Jam në kaluar ishte ditëlindja e Bilal Xhaferit, një figurë me të vërtet enigmatike për zhduken vrasin e ti në Chicago, por dikush që i tha jo propagandës, që i tha jo regjimit, dikush që kërkon të shkruan të mliri, por u aratis. Flitet se edhe Mitat Frashi është elmuar në New York. Dyshime ka pasur për Aleksandr Kondon, por ka pasur me 10 rast të tjera. A duhen hapur dosjet edhe në diaspor, që mendon Lek Mirakaj. Si u vra Bilal Xhaferi në Chicago? Nga një njeri dërguar nga sigurimi enkës për eliminimin e ti? Bilal Xhaferi, si që thati ju, njerëzit, familjarët, shoqëria, ka nevoj të di
A, është vërtet që ishte dora e zgjatur e sigurimit shtetit, apo që era si? Kështu që duhet me ditë se mjaft këqija kanë ardhur nga diaspora. Se janë dërgu njerëz gjoja për diversanta dhe kanë marrë qafë me 10 familje atje në Shqipëri. E nështë kanë qenë përgatitur nga sigurimi për të shku atje. Po? Dhe për të zbulu ato kush janë në armiqë, si thoshin në të kohë, ato që jepshin bukë, asë gjemë të evër. Hyçmet Zane akuzon se vrasësi me inicialet HP nga një fshat i Kuksit ka qenë ishi burgosur në Shqipëri për vrasje, është nxjerrë nga burgu dhe ishtë besuar misioni i vrasjes, për të realizuar arrethisjen a ishtë rëvitur në lugingën e semanit në fjerë. Për të kryuar një alibi, e shtruan në spitalin psikiatrik në Elbasan dhe me vonë e dërguan me mision në Shuba. Në bashkëpunim me njerëz të tjerë të sigurimit të Chicago, realizon vrasjen kur Bilali ishte në spital pas një operacioni. Ai bashkëpunoi edhe me një mjek serb që punonte në këtë spital. Flitet shumë se nga hapja dosjeve do kemi akmarrje, do kemi këtë, do kemi atë prishje familjesh e kësi punësh. Në radhë parë, ato familje që kanë qenë të prishura janë të prishura, nuk prishen nga hapja dosjeve. E dyta, hakmarje është, po thuj se qesharaket flasish për hakmarje, kur të gjithë ishtë dënuarit politik, kanë pas gjyqje. Dhe në gjyqje kanë dalë dishmitar. Në 99% të rasëve ato kanë qenë falso, është vërtet. Po në fundit kanë qenë mjetim me të cilin janë dënu. Kërkush nga ishtë burgosorit, nuk di një i rast që të ketë tentu një gjest hakmarjeje, ka shi këtaj kategorie njerëzish. Kështu që të flitet për prishe familjesh dhe hakmarje që do bësh nami, kjo është vetëm të mshefish të vërtetën. Kënë fundit kanë qenë maja e shpatës të diktaturës, se një mënyrë apo i tjetër të tërë janë pjesëmarës, unë për ju të temë një shemull të vogël. Jam dënu për agitacion dhe propagandë. Sa vjet? 10 vjet. Një lavgoj. Ja, një lavgoj. Edhe me premtimin tjetër se si tashtu do t'i kesh edhe 10 tjera, kur të plakesh ti do të marrim djalin me rallë. Nëse si janë ashtu këto. Po ka një aspekt teknik. Dishmitarët që më kanë dalë mu, janë të gjithë dishmitar falso. Ato jetojshën aty bashkë me mu, punojshën me mu, po janë njerëz me cilët unë nuk isha shkëmbyer asnjëherë asnjë lloj opinionit. Edhe dikun operativi i ka kap ato, një shkelje në dikun, edhe i ka detyru me ardhë me botë dëshmitarët e mi. Natyrisht, unë kam të dëshmitarë tjerë që s'mi kanë të regu. Por, fakti që operativi i ka shtërmu ato njerës për të dëshmu falso. Hetusi i ka pranu duke e ditë se ato janë dëshmitarë falso. Gjykatësi i ka pranu duke e ditë se janë dëshmitarë falso, implikon të gjithë këta në krim. Ky është fokusi që kisha përgatitur këtë javë, natën e mirë nga Robert Papa.